Një ditë para fillimit të fushatës zgjedhore për zgjedhjet lokale që do të mbahen në 3 nëntor, kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi ka shprehur besimin se këto zgjedhje do të jenë sipas standardeve më të larta demokratike. Para kabinetit qeveritar, Thaçi shprehu mbështetjen e qeverisë për komisionin qendror të zgjedhjeve, ndërsa bëri thirrje për fushatë të mirë fillë dhe emancipuese. Gjithashtu, dua të shpresoj se gjithë kjo fushatë nuk do të ndikojë edhe në funksionimin e institucioneve, përkundrazi ne do të vazhdojmë me agjendën e paraqitur. Dhe kështu duhet ndodhë me Kuvendin e Kosovës edhe me qeverinë dhe me institucionet tjera. Kjo është hera parë që organizojmë zgjedhje në gjithë territorin e vendit dhe kjo realitet u kriju pas marrëveshjes arritur në prit të këtij viti në Bruxelles. Nga nesër në Kosovë fillon fushata zgjedhore, e cila do të përfundojë me 1 nëntor. Periudha e fushatës së zgjedhjeve për subjektet politike është përcaktuar në ligjin për zgjedhjet e përgjithshme dhe planin operativ për zgjedhjet lokale të 3 nëntorit. Subjektet politike pritet të shpenzojnë më shumë se 1 milion euro për fushatën elektorale. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në Kosovë ka përfunduar certifikimin e 103 subjekteve politike dhe 7932 kandidatë janë certifikuar për zgjedhjet që do të mbahen në 3 nëntor në gjithë territorin e Kosovës.